A keni menduar ndo njëherë se cilët miqë apo partnerë do të jenë gjithmonë pranë jush, pavarësisht rrethanave, disa shenja një për besnikërinë dhe besueshmërinë e tyre. Nëse po kërkoni njerëz të cilët mund t'i besoni verbalisht, këto janë shenjat e horoskopit që nuk do t'ju tradhtojnë kurrë. Demi. Demët janë shkëmbinë të qëndrueshëm të zodiakut. Nëse keni një dem në jetën tuaj, atëherë dini se mund të mbështeteni tek ai. Ata janë miq dhe shoqërues besnik, gjithmonë aty kur keni nevojë për ta. Me prakticitetin dhe qëndrueshmërinë e tyre, Demi do të bëjë gjithçka për t'ju ndihmuar dhe nuk do t'ju zhgënjej kurrë. Gaforia. Gaforia është shenja e kujdesit dhe familjes. Besnikëria e tyre është e padiskutueshme. Nëse keni një gaforë në jetën tuaj, atëherë dini që keni një mik të vërtet që do t'ju mbështesë në çdo vështirësi. Gaforët vendosin mbi çdo gjë persona që duan dhe nuk do t'ju tradhtojnë kurrë, sepse lidhja me ta është çështje zemre. Virgjëresha. Virgjëreshat njihen për besueshmërinë dhe besnikërinë e tyre. Edhe pse mund të duken disi kritik ose kërkues, kjo ndodh sepse ata duan më të mirën për të dashurit e tyre. Ju mund t'i besoni një virgjëreshe që të jetë aty për ju, t'ju japë këshillat më të mira dhe t'ju mbështesë sa herë që keni nevojë. Akrepi. Akrepat njihen për besnikërinë e tyre të ashpër. Kur një akrep ju konsideron një mik ose partner, ai do t'ju mbrojë me të gjitha forcat. Një ndër shenjat më besnike dhe tradhtia nuk është në fjalorin e tyre. Mund të mbështeteni tek një akrep për të mbajtur sekretet tuaja dhe për të mbështetur në kohët më të vështira. Britjapi. Britjapi është një shenjë e përgjegjësisë dhe besueshmërisë. Nëse keni një britjap në jetën tuaj, atëherë dini se mund t'i besoni plotësisht. Ata janë miq dhe shoqërues besnik, gjithmonë të gatshëm për t'ju ndihmuar dhe për t'ju qëndruar pranë. Besnikëria e tyre është e palëkundur dhe ata nuk do t'ju tradhtojnë kurrë.